tak ditë përpara zgjedhjeve të përgjithshme të 25 prillit, uniformat blu kanë zbritur në terren. Në të gjitha segmentet kryesore rrugore janë vendosur patrulla policie që ushtrojnë kontrole të shumta në çdo orë, veçanërisht në mbrëmje pasi fillon zbatimi i orës policore. Drejtoria vendore e policisë Durrës duket se ka shtuar masat nisur edhe nga ngjarja e fundit e ndodhur në Elbasan, ndërsa ky plan masash do të zbatohet edhe në ditët në vijim. Nga kontrollet e ushtruara mbrëmjen e së mërkurës janë penalizuar disa drejtuese automjetësh.